nevojitet. Tabako lidhe një 10 minuta besoj. All right, witness, we will... Në regull, dëshmitar, do vazhdojmë tani. Mbrojtja tha që ka ende disa pyetje për ju, dëgjojnë me vëmendje. Good afternoon, witness. Dita, dëshmitar. You were interviewed. Kur ju intervistoj prokuroria, gjithasaj kohë, ju ka treguar dhe një dokument dhe për proces verbal, për e të fjalë për dokument me numër 12006. Ka qenë një vendim ky i datës 10 korrik 1998, që mendohet se është nënshkruar prej Gani Krasniqit. Dhe thoshe që të gjitha partitë politike, të gjitha organizatat duhet të lirojnë zyrat në katin e tretë. Kujtohet ky dokumenti? Katërt, më falni. Just a couple of times. Gjatë intervistës, prokuroria ju ka pyetur disa herë nëse sipas jush ka qenë ky një urdhër për të mbyllur aktivitetet e LDK-s. Ju kujtohet kjo? And you reply. Ti në çdo rast që ju kam pyetur, do jap dhe referencën, bëhet fjalë për materialin po 01694.2 faqet 18 dhe 19. Pra ti çdo herë je përgjigjur dhe ke thënë jo, urdhri nuk ka qenë për të mbyllur veprimtarinë e LDK-s. Kujtohet? Dhe po ashtu ke thënë se nga mënyra si që ke kuptuar ti bëhe fjalë për hapsir zyrash dhe i duhe u që kësa jo hapsir, pra nda ju kërkua partive politike që të lironi zyrat. Kështu? And you said in the reference of the... Dhe, ju keni thënë, për jep dhe referencën, në provën po 01694, faqja 28. Ju thatë që ju e keni menduar kështu, sepse në vendimin dhe veprimet e më passhme, në të vërtet LDK-ja nuk e ndërpreu veprimtarinë, thjesht kaloi në një objekt tjetër. Nëse do kishim pasur ata synim të ndërprisnin aktivitetin, atëherë do të kishin lënë ata të vijonin në një objekt tjetër privat. Is that still your evidence today? I qëndroni ende kësaj? So it wasn't. Pra, urdhri s'ka qenë për të mbyllur veprimtarinë e aktivit, ndërprer veprimtari LDK-s, kështu? Rem zyrash. LDK-s dhe UÇK-s një kohë sisht nuk ishte ndonjë problem. You didn't have to resign your... Nuk duhet i që dorë nga antarësia e LDK-s që të kyqeshe në UÇK, apo jo? And you told... I keni thënë prokurorisë këtu pra, në materialin po 01694.7, në faqen 1, ju keni thënë se synimi u UÇK-s ishte të fiton të pavarësin prej serve. And did the LDK... Po LDK-ja, andam dhe të njëtin objektiv? LDK-ja vetëm që aja ishte për besejke në të ku në qështje paqësore, cilën nuk u zgjedhës njerë. Now, let
teatrën, je ke quar ti shokut tënd Jakub Kastratit, apo jo? Jam po, unë personalisht. And you told the SPO. I keni thënë ZPS-s në provën materiale P0169.4.2 në faqen 22, ju thatë që Jakub Hoti nuk mund të të urdhëronte të ta dorëzoje, ndonse ishte e prori juaj. What? And why couldn't he do that? Po pse jo? Shumë vullnetar të dyt. And you were asked... Ju bën një pyetje ju. Nëse ju personalisht apo Jakub Hoti do të refuzonit ta ekzekutonit, pra zbatonit vendimin, a do në të shkojshit apo qërtojshit? Dhe ju keni thënë ZPS-s, që jo, se ne ishim të gjithë vullnetarë. Unë vullnetarisht u kyqa, edhe vullnetarisht mund të largohesh atë shkëthesha në shtëpi, kështu? So, nobody... Do me thënë, askush nuk mund të detyron të që të kyqesh e nuk që ka, apo jo? As nuk mund të thosh të dikush mos u largoni. And nobody could... Dhe askush nuk mund të detyron të bëje diçka, përfshirë këtu dhe zbatimin e një urdhri që vinte nga e prorët. Pas kusht të detyroj diçka pa vullnetin të. Thank you, no further questions. Faleminderit, nuk kam më pyetje. Faleminderit, zoti Dikson fjalash për ju. Faleminderit. Zotëri, unë quajem Rodney Dikson, përfaqësoj zotin Kadri Veseli. Edhe unë do t'i bëjt disa pyetje tani. Ju në shpjeguat si jeni bërë antar i policisë ushtarake në mes të qershorit 1998, kështu? And you also... Ju keni thënë po ashtu se deri nga mesi i korrikut, 98, ka qenë një... Pra, Malisheva ka qenë, konsideroj një loj, mund të themi një loj zone e lirë, kështu? And you called it... Ju e quanit ashtu, sepse atje nuk ishte forca serbe në atë zonë. Nuk ishte policë serb në atë periudhë. And we're talking about... Dhe po flasim për një periudhë relativisht të shkurtër, vetëm një muaj. Nga mesi i qershorit, kur u kyçën policinë ushtarake, deri nga mesi i korrikut, 1998, kaq ka qenë, apo jo? And in your... Në njësin tuaj, a kishte tre persona gjithsej në njësin tuaj? Për policinë ushtarake, po flasim. And in that period... Në atë periudh kohore, atë një muaj, ju keni thënë se si jeni përpjekur të organizoheshit, të organizonit aktivitete, për shembul, ju të reguan nga në prokurorisë, ju të reguan disa fletë lëshime sot para ditët, kujtohen? And you said that... You... Dhe ti the se keni krijuar këto procedura që të krijonit një lloj rregulli dhe ta bënit më të vështirë për antarët e UÇK-s që të shisni në mënyrë të palishme armët e tyre apo të nxirrnin publikisht në Malishev, kështu? Kështu. Yes, displaying them to... Pra,
mos t'u anxhirni publiku dhe mos do mos në treg, kështu? And you also said you You thanë gjithashtu se keni bërë një kërkesë që të përfshin dhe numrat serial të armëve të këto lejet, të lejet, fletëlëshimet. Por, në fakt, në praktik, kjo nuk ndodhi asnjëherë, kështu? So no... Do me thënë, në këto fletëlëshime nuk kishte detaje të armëve, kështu? You also... You keni dhënë dëshmi dhe keni thënë se... Ajo që mund bënit ju ishte vetëm të jepnit këshilla ushtarëve të UÇK-s, jo të urdhëronit. Duke qënë se ishte një ushtri vullnetare, kështu? You said in your... Në intervjist, ju thatë, se nuk mund të bëndit më shumë me personat, se da kishin armë. Ne kishim armë. Kështu që më shumë ishte një formë këshillimi ajo që bënim ne. Të kujtohet kjo? Ishtë. So they didn't have to... Do me thënë asta s'kishin pse t'u adgjoni fjallën, apo jo? Në... Hierarki të një, ajtë ushtarë vëmëtarën, ushtarë vëmëtarë ta. You were, you have... Ju thatë që ishit ishtë qetsuar për këto larjet e hesapeve kryesisht nga persona që kishin armë në UÇK. Për shka këto mos marveshjeve të së shkuarës, Po, ju ishit në gjendje të ndërmerrni në një hap për t'i trajtuar këto shqetësime? Ju ishëm rolin e ndërmjetësusit që t'i pajtojmë dhe t'i ullëm gjakrat. And when you say you played the role of... Kur thonë jeni, keni qënë ndërmjetësues, ose në rolin e ndërmjetësuesit, Këtë e kini bërë për persona që kishin natë e të vjetra dhe që deshën merë në hak? I want to know... Dua t'ju tregoj një pjesë tjetër të ati bloku të shënimeve që pam sot para dite, që u pranua si provë gjyqësore. Ka disa faqe të këtij bloku që dua t'i shohim bashkë dhe t'na jepni dëshminë tuaj. Do lutesha që të vendosen në ekran materiali P01698. Dhe faqja 7 e anglishtes, ju lutem. It's a report. Është raporti i datës 6 korrik 1998. Yes. I think we're trying to find the album. Gjim dhe shqipe ndërko? Page 10. Faqja 10. A report. Ky është një raport.
që është shkruar më 7 korrik 1998. Në nevojitet, po, kjo është faqa. Këtu është një pjesë do të tua lexoj, është paragrafi 2. Thotë, Gazmend Kryeziu nuk ka qenë në këtë turn, në turnin e tretë, në ora 1 deri në orën 8 të mbrëmjes. Ushtarët si në vijim nuk kanë qenë të pranishëm. Sejdi Berisha, që u zëvëncua nga Mehmet Gëgashi, Bashkim Gashi, në Klapa, thotë këta të dy nuk kanë qenë të pika nëmër 4, Bedri Krasniqi, në Klapa, thot, nga pika nëmër 2, në shenjë proteste, pse? A i ishte në detyrë në pikën e 2 dhe jo në pikën e parë. E patë, e shikoni? Is this an incident that... Të kujtojtë kjo rast? Po, u zilë mra në asoj pikës, ku kanë kujdestaru. Is this reflective of... Pash kë një rast që të regon në smarveshjet që egzistonin asaj kohë, në fillim të korrikut, 1998, kur një person thjesht nuk vinte të kryente detyrën. Pash kë një shembull që të regon që ndodhin të tilla gjëra në atë kohë. Was there anything that you in the Po ju në policinë ushtarake mund të bëni ndonjë gjë në lidhje me këtë? Shku dhe ta këshillonim që nuk të ka bon pa drejtësi dhe të ktheje të rojes prapë. And if we go over the page to page Shohim faqen 8, ka një raport tjetër që është i datës 9 korrik. You'll see that there's a remark. Shikoni këtu që ka një shënim ku thot vërejtje, roja fshatit nuk kanë ardhur në vendrim turn, ndrimin e turnit prej orës 1 deri në orën 6. Dhe personi që është caktuar, që vdet Kryeziu, thjesht nuk ardhe, nuk është paraqitur. E shihni? Would you agree with me that this is another... Pra, pajtoni me mua që ky është një rast tjetër, se si roja e fshatit, thjesht vendoset mos vinte për të kryer detyrën. Vetë si s'kan qenë të detyruar, ka qenë një organizim vullnetari caktuar që të bëjmë roja. And there was nothing that... Dhe ju, në cilësin tuaj si policë ushtarak, s'mund bëni të asgjë për të detyruar, apo jo? And you couldn't discipline him, could you? As nuk mund të ndërmjerit masa disiplinore, apo jo? Rast. Përveç aty në këshillose. In fact, you said in your... Fakt, keni thënë gjatë intervistës me ZPS-n, që është në faqen 16 pjesa 4, ju thatë për të ruajtur rendin publik, ishte pak përqeshur se tre persona skanse si të arruajnë në rendin publik. A ka qenë kështu? Okay, that could be taken down. Thank you. Në rregull, mund të qetë dokumenti nga ekrani. Faleminderit. So in this time period, dëshmitar në këtë periudhë kohore, a është vërtet që ju nuk kishit rregullore me shkrim? Që të rregullonte
punën tuaj si polici ushtarake dhe që të zbatojnë t'ju dita ditës. It was done very much... Bëj kryesisht me gojë edhe si t'linte nevoja, kështu? Treve idve. Yes. I want to come now... Tani do doja të flasin për fundin e këti muaji, kur nuk ekzistoj më zona e lirë, si e tjilë. Për këtë qëllim, do doja që të shihnim një hartë, se do na ndihmoj që ta kuptojmë të gjithë si ka qenë situata nga mesi i korrikut e në vijim. Harta ka numrin DKV007 VIS007. This is a map, witness, you'll see... Dëshmitar, kjo është një hartë e Malishevës, e zonës e Malishevës. Now we know from what you have... Bazuar në ato që keni thënë një prokuroris, dhe mund në thonë nëse kemi kuptuar si që duhet, ne edhim që ju nuk keni marë, ju personalisht nuk keni marë pjesë në operacionet ushtarake të Rahovecit, të cilat filluan më 17 korrik edhe vazhduan për disa ditë, kështu? At that time we not ko ke qen fshatin ton të lindjes Lishev ditë të tjera në fshatin e lindjes. And that village is Bubul, kështu? Assist us. Na ndihmoni, lutem, që të orientohemi. A mund të na tregoni ku është Bubli në hartë? Do i lutesha asistentes gjykatës të ndihmoj me një shënjues që të bëni shënim për katës në hartë. And if you could just put a 1 next to it. So vendos numrin 1 për bri. Që ta kuptojmë. Nga ishi. Ta kuptojmë nga ishi, ju. Nga 18 korriku në vim. And if you could mark, I know it's obvious, but gjithashtu, ju lutem shënoni dhe Malishevën. E dim të gjithë ku është, po për procedurë. Ju lutem shënojeni me dysh. And then Rahovec, where... Rahovecin, ku ndodhi dhe beteja, ju lutem me tresh. And it's correct, just so we have it accurately... Që ta kuptojmë qartë, Malisheva është dhe qytetë dhe komunë, dhe me thënë është komunë. And could you roughly mark in where the boundaries of that municipality? Me për afërsi, shënon do të kufit e kësaj komune? Lutëm në hartë. Kryesisht të janë atë rrugë kryesore. Yes, so the area in the middle... Dë me thëmë, kjo është pjesa e komunës së Malishevës, kjo me shënimet.
Now, you have said in your... Në dëshmin tuaj, keni thënë se më 17 korrik. U çkoja ka hyrë në Rahovec, por ju nuk keni qenë pjesë. Kështu? The main units... Njësit kryesore kanë qenë të asaj zone. Pra e zona që i takon ka qenë jashtë në Lishevës. And the units that went there on the 17th. Pra njësit që kanë hyrë më datë 17, kanë qenë jashtë asaj zone, kështu? You have... Ju keni thënë gjithashtu, se nuk ka pas në një planifikim aso kohë, kur filloj kjo operacion, në këto njësi. Së pati në një planifikim para prik, para prak më falni, dhe ju thatë që ka qenë një gabim e më të më dhatu që kësë. Të kujtohet? Së s'kishëm dhe gjo për një gjatë të ilë që më ndodhë. Why did you say it was the greatest mistake? Po pse keni thënë kështu? Pse keni thënë që ka qenë gabim më i madh? Gabimi më i madh për arsye se ishte popullata përzier atë. Serbe dhe shqiptare dhe ishte vend i urbanizuar si qytet. You said that Keni thënë që nuk ka pasur planifikim në atë kohë. Njësiti juaj nuk ka qenë i përfshirë në atë operacion, apo jo, dëshmitar. But after that... Por, pas asaj, pra pas këti operacion fillestar, disa antarë të njësiti juaj shkuan atje për të ndihmuar. A është saktë jo? Lëvizur dhe kanë shkuar. On the second day, so that's the ditën e dytë që i takon që është 18-a e tani dita tjetër, dita e tretë që është 19 korriku. Keni thënë që ka pasur një sulm serb tjetër ndaj UÇK-s, dhe si rezultat i këtij sulmi në ditët pasuese shumë civil shqiptar u larguan prej asaj zone në drejtim të Malishevës. A është saktë kjo? And you said that... That që rreth 700, vetëm, pra kjo është sasia persona, 700 veta erdhën në bubën, shatin tuaj, kështu? So they fled from... Pra, janë larguar nga Rahovecet, pasaj kanë ardhur në pjesën jugëveriore të fshatit tuaj, kështu? Sa më larg luftime që ndodhin. And you sheltered, you said in your evidence... Në dëshmin tuaj keni thënë që në shtëpinë tuaj ju keni mbajtur, keni strehuar 70 persona. A është saktë kjo dëshmitar? So at this time given your role në këtë kohë, duke pasur parasysh rolin që keni luajtur në UÇK, ju keni thënë që përgjësia juaj ka qenë që të kujdeseshit për këta persona, që të gjendeshit vende për ta për të strehuar dhe ushim për të ngrënë. A është saktë kjo? Lidhje miqësore të mëhershme. Now in the days that followed, so në ditët pasuese, do të them pas datës 19. A është saktë që forcat serbe i kanë ndjekur civilët nga zona e Rahovecit dhe kanë ardhur në drejtim të Malishevës, a ka qenë kështu? Do you know which routes they... A dini se çfarë rrugësh kanë përdorur ata për të ardhur në Malishev? Rrugën Rahovec Malishev.
So they came along the road? Kanë ardhur rrugës atë për aty? And it's correct, isn't it? Është saktë apo jo që deri në datën 26 korrik Malisheva ishte të kaluar nga forcat serbe. Po, është saktë. Do you know about A e dini se çfarë po ndodh në ndërkohë në zonat përreth, domethënë forcat serbe kanë lëvizur në zonat të tjera në atë zonë apo kanë qenë vetëm në Malishev? Domethënë çfarë ka ndodhur në zonat përreth? I drenosit, Glogov Vastu, ku e kem edhe nga drejtimi Duklës. Okay, can you just mark the... A mund të na një caktoni këtu në hartë në mënyrë të që dim se ku janë këto zona konkretisht? Just give them a number. Thjesht, caktoni një numër se cilin për tyre. Dhe të thënë, caktoni numërin 4. Yes. Po. And the other place that you mentioned, may... Dhe këtë vendin tjetër që përmondët, të caktoni me numërin 5. So it's right, isn't it, that... Është saktë thuat, apo jo, dëshmitar, që gjatë asaj periudhe, do më thënë gjatë gjysmës së dytë të korrikut, deri në fund të korrikut, e gjitha zona ishte e marrë në dorë të forcave serbe. And the KLA... UÇK-ja, në atë zonë ishte shpërbërë, apo jo? Vogla dhe shpërndar pyja. Yes. You were in your home village looking after... Ju dhe personat e tjerë në atë zonë, do të thënë që ju kryesisht ishit të zën për të kujdesur me këta persona që kishin ardhur në zonën tuaj. Ju kryesisht bënit këtë punë apo jo, dëshmitar? Dhe neva atëherë të lëshuim shatëm dhe të nxitëm malit. Edhe me ata mosafir që i kishëm. Could you show us which mountains on the map? A mund të na thoni se në çfar malësh, do të na tregoni këtu në hartë, në çfar zonë, në çfar malësh u tërhoqët ju normal në afërsitë të fshatit tuaj? Mi shënu në numër? Yes. Po. Tani kem shënuar deri në 6. Kështu që vazhdoni nga 6 në 7 sipër. Civilians were Në atë kohë civilët ishin të traumatizuar dhe kishin shumë frikë lidhur me atë se çfarë mund t'ju ndodhte apo jo dëshmitar. Ka ushtria dhe policia serbe, ti përfshin edhe paramilitarët ku hyshin fshat i kalëshin shtëpit e banorëve. Yes. So not a safe place at all. Në këtë kohë nuk ishte asnjë vend të sigurt për civilët shqiptar apo jo. Pyet. That's where you were hiding away. Dhe ju jeni fshehur pikërisht në këto vende, do të thënë pyje, kështu? Now we know from your prime Ne e dim nga dëshmia e mëparshme juaja ja, se jeni larguar nga UÇK-ja në shtator, do të thënë pa kohë pas kësaj gjarje. Ja. Sepse keni thënë që UÇK-ja ishte shfurbërë si organizatë. Është saktë kjo? And then you left the Dhe pastaj u larguat fare nga Kosova, pas këtyre ngjarjeve. U larguat nga Kosova dhe shkuat në Sloveni. E sakt? But up until that point Me gjitha të diri në atë ko, ju keni qënë në teren, pra keni qënë në atë zonë në teren, keni parë vësit tuaj se qëfar ka ndodhur, apo jo?
I want to just bring up two documents. Do i kërkoj sekretarisë të paraqes dy dokumente që janë në raportin ndërkombëtar. Gjykatë me tëra, a doni që ta ruani këtë hartë? Avokat, faleminderit shumë se do na humbte harta. Do kërkoje që të ruhet harta bashkë me shënime dhe të pranosit provë gjyqësore. Gjykatësi kishte të fikur mikrofonin, prokurori nuk kemi kundërshtime. Gjykatësi, mikrofoni është të fikur. Gjykatësi, dokumenti DKV 0007 deri në 0007 dhe që është hartë, pranohet si provë. Ju lutem saktoni një numër prove. Sekretari Sansës, ndërruar gjykatës, harta bashkë me shënimi do të marri numrin e provës 2-31. Si do klasifikohet, gjykatësi konfidenciale apo publike? Dixon do klasifikohet si konfidenciale. Gjykatësi në rregull. Dëshiroj të tregoj dy dokumente të tjera që kanë të bëjnë me këtë periudhë. Dokumenti i parë është një dokument që është pranuar në provë gjyqësore, që ka numrin e provës 2D0004. Është një pjesë e një raporti të kolonelit John Crossland, atashe britanik në Beograd. It's only going to be ky është raporti i cili është vetëm anglisht në fakt. So witness this is only in Dëshmitar, raporti është vetëm anglisht, më do t'ju lexoj pjesën përkatëse, mund ta dëgjoni nga përkthimi dhe pastaj do t'ju bëj pyetje lidhur me të. Është një pjesë që fillon nga faqja 2 te paragrafi që shënohet me 2. The CITREP is dated 5. Është raporti i cili mban datën 5/6/1998. Aty thuhet, do t'ju lexoj dhe pastaj do të bëj një pyetje lidhur me të. Atëherë, si pop që është popullsia civile e shkatruar. Në të gjithë zonën ka shumë pak popullsi civile që mund të shihen. Shikohet një varg humanitar që del në veri nga Malisheva. Malisheva tani është tërësisht e zaptuar nga plaçkitje dhe është në flak. Ky është një përshkrim nga fillimi i gushtit të vitit 1998. A përkon ky përshkrim me atë çfarë keni parë ju me sy tuaj në Malisheva në atë kohë dhe ajo çfarë keni dëgjuar lidhur me Malisheva në atë kohë? Thank you that can Faleminderit, mund ta ishin dokumentin nga ekrani. Document which is dokumenti i fundit që nuk është provë, kështu që më duhet të jap numrin së ITF, është dokumenti SPOE 0030490. Excuse me, witness. What is it? Gjykatësi, çfarë doni të thoni dëshmitar? Avokati më vjen zëri i tij i zmadhuar, volumi shumë i madh në gjuhën angleze. Ma herës së ndëgjojsh ashtu, tash. We'll see if we can correct that. Gjykatësi, do shohim se mos e rregullojmë. Po tani, është më mirë, dëgjojnë më mirë? Go ahead, Mr. Dixon. Gjykatës mund të vazhdoni, zotë Dixon. Dixon, faleminderit në rolin e gjykatës. Edhe një herë, ky është një dokument i cili është disponueshëm në anglisht, jo në shqip, kështu që do lexoj ty pjesë shkurtër të tij dhe pastaj do pyes që të bëni dy komente, disa komente lidhur me to. Atëherë, së pari do fillojmë te kjo pjesa situata ushtarake, është një raport nga shtabi i monitorimit europian. Dhe në të jepet një përmbledhje e situatës ushtarake me datë 23 shtator 1998.
është raportim për javët e më përparshme, që prej kur kanë filluar ofensivat forcat e sigurimit dhe armatë jugoslave, në fund të Korrikut, ata kanë rifituar në mënyrë suksesshme pjesën kryesore të territorit që ka qenë në kontrollin e UÇK-s, kryesisht në zonën e Malishev, në Deçan, Junik, edhe një pjesë të konsiderueshme të Drenicës dhe Çalës. Tani mbajni mend këtë që sapo thash, dhe ndërkohë do të vazhdoj të lexoj një tjetër pjesë që tregon se çfarë i ka ndodhur UÇK-s në atë kohë. UÇK-ja duke sikur është shpërbërë, infrastruktura UÇK-s, me gjithë se nuk ka qenë asnjëherë sofistikuar, është ndërprerë në mënyrë suksesshme dhe UÇK-ja është zvogluar në xhepa, në grupe shumë të vogla dhe është shpërndarë në të gjithë vendin. Pra, i lexova dy pjesë të këtij raporti dëshmitar, që është raport e 23 shtatorit 1998, në kohën që ju jeni larguar prej Kosovës. Pra, janë dy pjesë të cilët i referohen vlerësimit të situatës përpara shtatorit. Dhe thuhet që UÇK-ja duke sikur është shpërbër. A është kjo një përshkrim i saktë të situatës në terren, dëshmitar? Ndoj po edhe përkohë 100% me përshkrimin të më dhonë pranë prokurorisë. Si kështu ka qenë. And when it says that kur thuhet që infrastruktura është ndërprerë në mënyrë të suksesshme dhe UÇK-ja është zvogluar në grupe të vogla ose në xhepa të vogla, a përkon kjo me mënyrën se si ju kujtohet ju situata në atë periudhë në Korrik, gusht dhe shtator të atij viti? Thank you, witness. Thank you, Your Honours. Faleminderit dëshmitar, faleminderit juror gjykatës, gjykatës Smith, faleminderit zoti Dixon, zoti Roberts. Roberts nuk kam pyetje për këtë dëshmitar, gjykatës faleminderit. Gjykatës Zoja Lagendra, pyetje për ju. Thank you, Jonas. Zoja Lagendra, faleminderit ndërruar gjykatës. Mirë ditë, dëshmitar. Unë jam Zoja Legendra dhe jam përfaqësuese e Jakub Kresniqit, jam avokati. Does I'd like to take you through dëshmitar. Do flasim lidhur me atë çfarë kanë thënë prokurorisë në dëshmin në vitin 2019, sa i takon takimit në Malishev rreth fundit të qershorit, fillimit të Korrikut 98-s. A ju kujtohet ta keni diskutuar këtë temë me prokurorinë në vitin 2019, dëshmitar? And do you also recall discussing it? A ju kujtohet që keni diskutuar këtë temë me prokurorinë edhe përpara një javë ku keni bërë asërime dhe shtesa të tjera? Falni, po. Now this meeting was held in a restaurant. Ky takim është bërë në një restorant që quhet Reforma, apo jo? Është saktë? Being journalist. Ju kujtohet që në atë kohë ka pasur gazetar, dhe juve, ju është thënë që gazetarët kanë qënë brenda takimet. Ashtë të sakë? Not take part in that meeting. Juve, personalisht, duke një qënë pjesë ati takime, apo jo, dëshmëra, ju keni qënë disa metra jashtë restorantit. And Jakub Hoti was... Jakub Hoti, po ashtu ka qënë jashtë vendit kërë shumë kamisuar takime. A i ka qënë bashkë me ty, është të sakë? I ka qënë me mu Jakubi, jo. Right, this is ky është takimi i parë në vendin me emrin Reforma. Në mënyrë të tillë që takimi i çfarë për çfarë po diskutojmë. Bëhet fjalë për takimin e parë, në rregull, dëshmitar? Now you've told i keni thënë prokurorisë se disa metra në distancë ku keni qenë, ju keni parë që njerëzit kanë mbërritur në restorant dhe janë futur brenda në restorant. A ju kujtohet këtë dëshmitar? And the ones you recognize.
Persona që keni njohur ka qenë nga Nikres Niqi, Iznikilaj, Hadjishalaj, Fatmir Limaj, Musi Ashari dhe Sëndër Kres Niqi. A është sa kjo? Joft, preshtim Musi Ashari në sekund joft, o masë ne mu kanë thënë se ka qenë ai. If I could have DJ K's... Dhe kërkoja sekretarisë të paraqisë në ekran dokumentin DHK-00239. Witness, this is a... Dëshmitar, kjo është një fotografi e marrë nga një video e Associated Press. A konfirmoni që kjo është fotografia e Skënder Krisniqi, dëshmitar? Thank you, we can take the photo. Faleminderit, mund ta heqim nga ekran fotografi. Your Honor, if I may mark it. Të nderuar gjykatës, nuk e dini nëse është e mundur që ta pranojmë si provë të fotografi. Gjykatësi, a ka kundërshtime? Prokurori, jo, nuk kemi kundërshtime. Gjykatësi, dokumenti DJK-00239 pranohet. Sekretarët në gjykatës i caktojnë numrin provës 484. Do i lutesh avokatës të konfirmoj klasifikimin. Gjykatësi klasifikohet si publik apo konfidencial? Zonja Lagendra, mund të klasifikohet si publik. Gjykatësi ka ndonjë kundërshtim për këtë klasifikim? Prokurori, jo, nuk kemi kundërshtim. So be a clear witness. You... Lagendra, pra, dëshmitar, ju nuk e keni parë zotin Jakub Krasniqi që të futej në atë vend për takim, kështu? Yes, and last week. Për para një javë, i keni thënë prokurorisë dhe për proces verbal, kjo jepet në shënimin përgatitor numër 1. Paragrafin 9 dhe 10 është prova e planuar P1695. Pasi e patë ato që të hynde, Jakub Hoti dhe ti bashme të jeni larguar dhe keni shkuar një fshat tjetër, të jeni këtyrër paka shumë pas një orë, pasi kishtë përfunduar takime. A është saktë kjo? Do me thonë, personi me cilin keni qenë ju ka qenë Jakub Hoti, apo jo? Takimi parë ishte Tahiri me mu, kërë jemë nga fshati, ishte dhe Jakubi me ne. No. Ma vënë kjo ishte me Jakupe. Po të një të njëtë. Right, and on both occasions you didn't... Dhe në të dy rastet, ju nuk e keni parë farë, sot në kresni që aty, apo jo? Në ato takime, sot kresni se keni parë. Right, and as you... Ndërkohë që përfundoi takimi dhe kur persona që ishin pranishëm në takim po largoheshin, ju keni parë veturën e Jakub Krasniqit në rrugë, që po futej ose po mbrinte në Malishev. A është saktë kjo? Më tepër, më vonë pas se ka përfunduar takimi. Yes, and the car was entering. Mr. Krasniqi was entering. Zoti Krasniqi po futej në Malishev në të kohë, kështu? Apo jo, bashkë me veturën. Zoti Krasniqi kishte veshur rroba civile. Nuk kishte uniform kur doli nga makina, por kishte një kostum, ishte veshur me kostum. A është e saktë kjo? Right, and you greeted Mr. Krasniqi at... Ju e përshëndetët Zoti Krasniqi në atë pikë? Po. Shpinë jefke dhe unë është zhjoma rastin të përshëndes. Right, and you've mentioned in your... Në deklarat në tuaj keni përmendur që Jakub Krasniqi është nipi i Jakub Hoti. Pra, është e saktë kjo, apo jo? And there were just greetings exchange? Ata thjesht u mbyen sa nuk është se bën asnjë takim, vetëm thjesht përshëndetën, shumë mbyen përshëndetje apo jo. Ka ishin ndodhi atë ditë.
And it's correct, isn't it, witness? Është saktë apo jo? Dëshmitar që kjo është hera e vetme kur ju e keni parë zotin Krasniqi, domethënë Jakub Krasniqi në Malishev. Apo jo? Hera parë që shisha kështu nga afër përveç asaj fotografisë nga televizioni. Në rregull. I vetmi rast tjetër kur ju besoni që Jakub Krasniqi ka qenë në Malishev, është atëherë kur ju thoni që ka pasur një dark të shtruar në shtëpinë e axhës Jakub Hotit. A ju kujtot ja keni thënë këto prokurorit dëshmitar? Unë kam qenë i ftuar, por unë s'kam qenë prezant. Right, so you didn't attend that. Ju nuk keni qenë prezant aty në atë darkë, kështu që nuk e dini nëse zoti Krasniqi ka qenë aty apo jo, kështu? Right. Now, I'd like to now move to another topic. Tani duhet të kalojmë në një temë tjetër. Ka të bëj lidhur me atë çfarë ka thënë Jakub Kastrati ju. Për referencë, bëhet fjalë për provën P-1694, faqa 6, faqa 13. Ju keni thënë, Jakub Krasniqi ka akuzuar Senteskun dhe Jakub Kastratin në gjykimin kundër Fatmir Limajt si bashkëpunëtor ose kolaboracionist. Dhe për shkak të asaj që atë çfarë ka thënë ai, unë nuk e kam ftuar atë asnjëherë që të jetë mik në shtëpinë time. Pavarësisht që ka qenë në shtëpinë time si mik 10 herë pas lufte. A ju kujtohet, t'ja keni thënë të prokurorisë në 2019 në dëshmitar? Ato që e kom thonë që këtu, mi ka thonë mësës Jakub, Jakub Kastrati. Jo që e kom përcilën direkt në televizion. Yes, and what Jakub Kastrati told you? Ajo çfarë të tha ty, Jakub Kastrati, të kishte bërë pak të hidhur me Jakub Krasniqin, apo jo? Do më thënë kishte ndikuar negativisht mbi ty, lidhur me Jakub Krasniqin. Last week. Për para një jave, e sqaruat në prokurorin, se ju nuk e keni ndjekur gjykimin kundër Fatmir Limajt, por thjesht të kanë thënë lidhur, ose të kanë treguar lidhur me dëshminë e zotit Krasniqi, të këtë të ka treguar Jakub Kastrati. A është e saktë kjo? For the court's reference, that's Për referencën e gjykatës bëhet fjalë për shënimin përgatitor 1, paragrafi 35. Jakub Kastrati ka qenë personi që të ka thënë që Jakub Krasniqi e kishte marrë në telefon Cendeskun, Jakub Kastratin, jo që kishte quajtur, domethënë Jakub Krasniqi, Cendeskun, Jakub Kastratin, Ramiz Hoxhën dhe Selman Gjyrishin kolaboracionist. Nga ky person ke dëgjuar apo jo? Po, dëshmitar? Një se ka ngatru. It was Jakub. Pa tjetër. Atëherë Jakub Kastrati të ka thënë ty se Jakub Krasniqi i ka quajtur Cendeskun, Jakub Kastratin, Ramiz Hoxhën dhe Selman Binishin kolaboracionist. Këtë ta ka thënë Jakub Kastrati. Është e saktë shmita? And last week, javën e shkuar dhe për proces verbal e kam fjallën për paragrafin 35 të shënimit përgatitor nr. 2. Për para një javë të janë treguar disa faqe të dëshmisë së Jakub Krasniqit në tribunalin e Hagës. A është e sa këtë dëshmitar? Që se ka thonë Jakub Krasniqit atë fjallë për Cendeskin dhe Jakub Kastratin. Yes, I misspoke. The paragraph. U shpreha keq. E kam fjallën për paragrafin 8 të shënimit përgatitor nr. 2 të ndërruar gjykatës. Pasi ja u treguam këtë faqe, e keni informuar prokurorin se është e mundur që Jakub Kastrati ta ketë keq kuptuar dëshminë e Jakub Krasniqit.
A ju kujtoj ta keni thënë këtë dëshmitar? Aty në fakte prezentuara. Yes, and you said that because... Ju keni thënë këtë që sepse Jakub Krasniqi nuk i është drejtuar shprehimisht Jakub Krasrati si kolaboracionist në faqet e, që ju treguan juve. A është e saktë kjo? E besoj dhe është vërtetë që ai si ka quajtur kolaboracionist. Are you aware, witness, that Mr. Chris... A jeni ndjeni që Zoti Krasniqi ka thënë gjithashtu të shmi në gjykimin kundër Fatmir Limajt sa i takon vrasjes së Selman Binishit dhe Ramiz Hoxhës. Jeni ndjeni kësaj dëshmitar? Cilë gjykimin e Fatmir Limajt. Fair enough. If I... Me të drejtë. Dhe doja të vendose në ekran prova me numër po 792. Shqipja është kjo, anglisht e përfundon me ato. Budjo. Ndërruar gjykatës, a do bëni një pushim tani apo të vazhdoj? Gjykatës mikrofoni ishte i fikur. Move to page ending 6. Ju lutem, shkojmë tek faqja që përfundon në numrin 6809 në të dyja versionet. The Albanian. Yes. Witness, if you could read... Dëshmitar, lexoje nga fillimi deri tek përgjigja e tretë. Për të dhënë dhe kontekstin, është dëshmia Jakub Krasniqi, sot tek Jakub Krasniqi, më 16 janar 2018. Lexoje pra nga fillimi deri tek përgjigja e tretë. Now, will you show... Prokuroria, u a tregoj ju këtë tekst javën e kaluar? Më tregoj një pjesë të proces verbalit në gjykimin në Fatmir Limajt. At the ICTY. Të ishtë tribunalit Hagës, ha? Right. Jo, not this one. Këtë. That trial... Në atë gjykim, i kam bërë pyetje Jakub Krasniqit lidhur me arrestimin e Jakub Kastratit dhe Cendeskut. Dhe ju ta shihni vetë nga proces verbali që Zoti Jakub Krasniqi e ka sqaruar dhe ka thënë arrestimi nuk ka qenë puna ime. Duhet të përgjigjeni, ka thënë dëshmitari nuk ishte çështje ime, çështja e arrestimeve. Dhe kur s'ka thonë si Jakub Kastrati që ka ndiku Jakub Krasnin që që ta rrëstaj. Thank you. Now, Mr. Palim derit. Më pas e kam pyetur, Zotin Krasniqi, a ishin arrestuar ata si kolaboracionist. Përgjigja e ti ka qënë kjo. Unë nuk besoj që janë arsi kolaboracionist, ose unë Cendeskun e kam njohur mirë personalisht. Në atë periud, ka qenë periud e armë pushimit, ata kanë qenë në LDK, e kam pas politik tjetër. E ndoshta kjo është konsideruar si pengesë për UÇK-n.
por nuk janë marrë si kolaboracionist, pasi ne nuk e kemi pasur këtë informacion. Kjo është zbardhur në proces verbal, apo jo, dëshmitar? So you'd agree with me... Pajtojni me mua dëshmitar atëherë, që jo vetën, që Jakub Kresni që nuk i ka akuzuar si kolaboracionist Jakub Kastratë dhe Cendesku, po në mënyrë kategorike e ka përjashtuar si mundësi. E kuptush me onë që Cendeskin e ka njoft kohën kër kanë përnumër ajë si punëtuar i arsimit në shkollë fillore dhe Jakub Krasniqi si profesor. Yes. Now turning now to Ramiz Hoxha. Flasim për Ramiz Hoxhën dhe Selman Binishin. Shkojmë lutem në faqen që përfundon me numër 68090 në të dyja versionet. If you could scroll down to the bottom, please. Shkojmë poshtë në të dyja versionet. Yeah. And if you could look at the... Shikoni, paragrafin e parë. Par pyetjen e parë fundit, lutem në faqe. Këtu, ku thot prokuroria, a keni dëgjuar për vrasjen e Selman Binishit dhe Ramiz Hoxhës? E gjithë dëshmitar? Minute to... Lizoje për një qasë me mëndje. Po, lizoje. Now, when I... Kur i është për pyetje për rrasin se më mbinishe dhe Ramiz Hoxhës, Jakub Krasniqi ka thënë që ka dëgjuar këtë gjë pas luftës, sakt? Then, dhe i thot, që edhe e kam thënë dhe atëherë dhe sot po e them çdo vrasje e shqiptarëve nga ka ardhur keq në luftën e kemi organizuar në kuadër të ushtrisë, të policisë, jo kundër civilëve, qofshin ata serbë dhe shqiptar, pra nuk kemi marrë me njerëz të pafajshëm. Kjo ka qenë dëshmia e tij, shihni? Again, Mr. Krasniqi did... Pra, Zoti Krasniqi nuk ka thënë që Selman Hoxha, më fali, Selman Binishi dhe Ramiz Hoxha kanë qenë kolaboracionist. Apo jo dëshmitar, ai nuk e ka thënë këtë. Now, I'd like to take you to another page. Shohim një paragraf tjetër. Shohim faqen që përfundon me 68093. Yes. And I'm going to be reading from the middle of do lexoj nga mesi paragrafit të dytë lart. Dëshmitar. In relation to Ramiz Hoxha and lidhur me Ramiz Hoxha dhe Selman Binishën, Jakub Krasniqi ka thënë: Shtabi i përgjithshëm nuk merr përgjegjësi për këtë vrasje, pasi sa jam mund të dieni një ato kanë ndodhur për arsye personale. Dëshiroj të them disa fjalë edhe për familjet e dëmtuar dhe Fatmir Liman, dhe jam i bindur se Fatmir Liman nuk ka pasur përgjegjësi për këto vrasje. Pasi sa jam unë dieni, njërin e ka pasur bashkë fshatar, ndërsa tjetri ka qenë nga fshati fqinj, afër në të cilin ai e ka dhe një daj. Andaj, as unë, as Fatmir, as shtabi përgjithshëm nuk kemi marrë me fshatar. Shton se ata kanë pasur maska e unë nga data 12 qershor 1998 kam dalë pa maskë, në fakt kemi dalë publikisht dhe askush nga UÇK-a nga ai moment nuk ka pasur të përdorur maska. Dhe nëse jam përdorur maska, është vepruar në kundërshtim me UÇK-a. E gjetët këtë dëshmitar? Again here, Mr. Pra, përsëri, Zoti Krasniqi
Nuk thot që Selman Binishi dhe Ramiz Hoxha kanë qenë kolaboracionista, kam të drejtë. I'd like to now move to another topic. Tani të kalojmë tek një temë tjetër. Gjatë seancës përgatitore, prokurorinë në javën e kaluar, prokuroria ju tregoi një komunikat që ishte e datës 25 qershor 1988, për të cilën ju komentuat se nuk ju kujtohej kjo komunikat, po përgjithsisht këto ishin informata që përmbanin këto komunikata. Më pas ju thatë se kishte pasaktësi në komunikatat e UÇK-s, veçanërisht të atakon sukseseve të UÇK-s përkundrejt forcave serbe, pasi këto egzagjeroheshin. Prokurori, lutem lexojini të gjithë paragrafin për hir të dëshmitarit. Avokati apo kolegu mund ta trajtojë vetë pyetjet plotësuese. Gjykatësi, ju lexojini ju të gjithë paragrafin. Ka dhe një pjesë të dytë paragrafi ku thot, komunikatat ishin të paplota. Ata nuk raportonin të rësisht sukseset që kishte pasur Gani Krasniqi dhe Isnik Hilaj në zonën e lirë të Malishevës. Po mua më intereson pjesa e parë kur ju keni thënë ka pasur pasaktësi dhe egzagjerime në komunikata. Kështu? Kështu mendoj. If we could have P29. Shumë në ekran, po me numër për 295. And well, that's coming up. Po që presi materialin, dëshmitar. Ju jeni larguar nga Kosova dhe UÇK-ja në shtator të 98-ës dhe shkuat në Sloveni, sakt? Sakt. And you are able to... Ju e dëshmuat, pa të më situaj, pra ofensivën e serve në Rahovec, Lapushnik dhe Malishev në korrik të 1998, sakt? And you describe... Ju, kur keni e folur me prokurorin 2019, keni përshkruar këtë periudhë si një periudhë kaosi të plot. Kështu? And it's true, isn't it, witness? A është vërtet dëshmitar që UÇK-ja në të trija këto vende ishte dëmtuar rënd, edhe infrastruktura ishte dëmtuar pashtu shumë? Të mos më njëri ishte ai përshkrimi i shtypit ndërkombëtar apo të uzëve. Në atë kohë thuja nuk të eksistën të agrupacion i UÇK-s. Right. I'm now looking at another communique. Do shojmë një komunikat tjetër në ekran. Është në zëri Kosovës. Është data 8 tetor 1998 dhe mban datën komunikata numër 7. Më falni, komunikata numër 57, më falni po. Shohim paragrafin e 7, ju lutem, mbase do të shtojmë atë më pak shipe. Do t'ua lexoj çfarë thotë ky paragraf. During its entire 3-month offensive, thotë gjatë kësaj ofensive armiku gjatë gjithë ofensivës tremojore, pra në korrik të 98-s, edhe njërë armiku gjatë gjithë ofensivës tremojore arriti shkaktime të dha shpirtërore dhe dëmë të pallogaritshme për popullit shqiptar. Por nuk arriti të dëmtoj seriozisht efektivin luftarak të UÇK-s. Me sa dini ju dëshmitar, në fakt UÇK-ja u mund, ju vetë e konfirmuat. Kështu? Was it that... Që do të thotë se nuk ishte e vërtet kjo që është thënë këtu që forcat serbe nuk arritin ta dëmtojnë seriozisht efektivin luftarak të UÇK-s. Shkru këtu komunikatë dikon nga këlltukët e vendëve përëndimore dhe kanë mu të shprejë në qka dojnë, po së përkajnë më realitetë.
Yes, and this would be one of the... Kjo ishte një nga ato rastet e egzagjerimeve që thatë edhe ju që egzagjeroheshin ndonjëherë. Thank you very much, witness. Faleminderit, dëshmitar. Faleminderit, kaq pyetje kisha. Faleminderit, zonja Alagendra. Pyetje nga prokuroria? Prokurori, po. Witness, I just have a... Dëshmitar, kam vetëm disa pyetje sqaruese që jam bazuar në pyetjet e mbrojtjes të viktimave dhe ekipeve të mbrojtjes. Do doja të shihni me disa prej deklaratave të mëparshme në lidhje me këto. Ju lutem vendoset në ekran prova që mban numrin P 1694.2, faqja 29 anglisht dhe faqja 32 nga fundi dhe faqja 33 në shqip. Ndërkohë që presim të shohim materialin në ekran, a ju kujtohet që bëri pyetje mbrojtja e Thaçit dhe Veselica i takon hierarkisë ditët e para të krimit të UÇK-s, vullnetarëve, disiplinës brenda UÇK-s? Ju kujtohet kjo linjë pyetjesh? And so, në këtë pjesë të deklaratës, and apologies, the quote is not... Më duket se nuk më përputhet referenca. E bëjmë kështu, po e lexoj unë. Ju bëri pyetje prokurorie. Ju keni thënë disa herë që me që ushte ushtri vullnetare UÇK-ja së mund të kishte pasoja kur nuk respektoheshin kodet etikës që diskutuan. Dhe ju një përgjigjur, unë e ka fjallën sjellin brënda për brënda me njëri tjetrin. Ju nuk po them që sjellin e gabuar ndaj civilve. Ne duhet të ndalonim e të hiqnim armët. Kështu? Why don't we just move on? Shohim pjesën 4. Duhet ketë numërin po 1694.4, faqa 8 anglisht dhe faqa 9 shqip. Now, witness, you were asked... Dëshmitar, mbrojtja e Thaçit ju bëri disa pyetje lidhur me urdhrin për zyrat e LDK-s. Dhe gjatë intervistës t'i ka thënë që kjo ka dalë në emër të Gani Krasniqit. Urdhri ka dalë në emër të Gani Krasniqit, kështu? And you say on... Dhe keni thënë në këtë faqen këtu se... Kur i kanë thënë, ju tha diçka për para, ju pyeta çfarë mund të ndodhte, në qoftë se të refuzoni të zbatoni një urdhër nga Gani Krasniqi, dhe ju tha që mund të ishit larguar nga UÇK-ja. Dhe ju jeni përgjigjur, ma mershin armën, dhe isha largu nga UÇK-ja. Vullnetarisht kam hyrë dhe vullnetarisht kam dalë në fund. Kështu? Fakt. You were also asked... Ju kam bërë pyetje dhe për persona që merrin hak. Dhe sidomos ata kanë shpagimi ose hakmarrjes me familjet serbe në Malishev. Në shënimin përgatitor, në paragrafin 25, ka thënë se ishe i shqetësuar se mos ushtarë të tjerë të UÇK-s apo dhe civil mund t'i lëndonin familjen serbe në Malishev, sepse shumë për këtë personave këshin humbur familjar dhe mund të donin të merrnin hak. Pra, ky të më falni, shqetësimet tua këshin lidhje me ushtarët e UÇK-s dhe civilët, se mos këta persona dëmtonin ose lëndonin civilët në Malishev? Kërë në të kohë.
And the... Këto gratë në familjen serbe, atë thanë ty që nuk e dini se ku ishin burrat e familjes? Të se pari më thanë që nuk e dinë ku janë, dhe unë ju tregova që janë në Malishev, në shtabin e njësisë Lumit, si o që kë, dhe dy ditë e para s'kanë folur për burrat e tyne. Sigurisht e kishin frikën për fëmijën dhe për fatin e tyre. Now, you said this last... Javën e kaluar, në provën për 1695, paragrafi 26, ju thatë që 3 ditët e para u kujdes për këto gratë, dhe këto gratë thanë që e dini se e kishin darë prej burrave dhe nuk e dini se ku ishin burrat. Nuk ishit informacion se kush ushtar të UÇK-s i sollën këto gratë në Malishev, apo se si i sollën këto gratë në Malishev. I qëndroni ende kësaj? Now, staying within... Tani, qëndrojmë të kjo intervist. Por shkojmë në faqen 11 të anglishtja dhe faqa 13 të shqipja. Në këtë pjesë të intervistës, ju kam bërë pyetje për kolaboracionistët. Dhe ju keni thënë se kishi dyshime për disa persona. Kështu? Page 11. Kjo është në faqen 11. Fillon në rreshtin 18, pak më poshtë. Tek anglishtja. Pra, ju keni thënë, pyetje ka, keni pas dyshime për persona të ashtak, ju thëtë, më falni. Pyetje ka që në keni pasur dyshime për persona, kështu dhe ju i përgjigjur. Jo, nuk kemi pasur. Sepse ne jemi persona të respektuar në komunitetet ku jetojmë, sepse ne sillemi mirë, ne do kishim biseduar, do të thoshim të kujdeseshin. Kështu? And now if we go to page 12 in the English. Shkojmë në faqen 12 tek anglishtja dhe 13 tek shqip. The SPO interviewer is further clarifying this point with you. Është qëruar më të nga intervistuesi, dhe ka thënë, do t'i kuptoj më mirë. Kush akuzoi si kolaboracionist dhe dua të kuptoj kush besoi se në të vërtet ishin kolaboracionist. Kjo ishte luftë, kështu që ma merë mendja që disa persona vërtet ishin kolaboracionist, edhe disa persona janë akuzuar gabimisht. Dhe ju keni thënë kështu, ka të parët, ai grupi i parë, ata që ishin vërtet kolaboracionist, ata s'prisnin që të bëjë UÇK-ja publike, kishte shumë syrish, syrish dhe ka prej tyre disa që jetojnë ende në Serbi, po për këtë kujdeset drejtësia. Më falni, por ka ndodhur pa drejtësi. Dhe pas të pyetja ka që kur është bërë publike UÇK-ja në zonën tu? Jo, s'ka për këtëm. Just one moment. Qast. Pas gjithim, mund këtë një problem teknik. Gjoni? Më të gjoni? Okay. Po. Dhe më të gjoni të një dëshmitar, test 1, 2, 3? Po. Faleminderit. Korrigjova dhe pak citimin. Citimi parë ka qenë nga prova P1692. Në rregull. Kthehemi edhe një herë. Do ta bëj edhe një herë pyetjen dëshmitar. Unë ju lexova një pjesë të intervistës. Ta lexojmë edhe një herë? Do më thanë. Keni folur për ata që vërtet kanë qenë kolaboracionistë, keni thënë që ata s'prisnin që dilte UÇK-ja publikisht. Kur është bërë UÇK-ja publike në zonën tuaj, është pyetja? 1998. And is what you say here? Dhe kjo që thonë ju për kolaboracionistët, është ende e saktë që nuk prisnin ata që të bëjë publike UÇK-ja, që ndronë ende? Kështu dhe ashtu besaj që është.
And finally, if we can... Shohim në ekran provën për 795. Për këtë e bërë disa pyetje, mbrojtja e Jakub Krasniqi, të lidhur me dëshminë e Zotit Jakub Krasniqi. Dhe ju në dëshminë për ZPS-n, me ZPS-n, keni treguar se çfarë të ka thënë Jakub Kastrat i lidhur me ato që kishte thënë Jakub Krasniqi në Hagë. Kjo është një pjesë e transkriptit që e lexuam bashkë gjatë seancës përgatitore javën e kaluar. Ju lutemi të shkojmë në faqen 397 të transkriptit. Kjo është në anglisht, por lexoj vetëm fragmentet përkatëse. Edhe një herë, 397. Now on the top of the Në krye të faqes ju është bërë një pyetje nga prokurori. Në fakt, më falni, Zoti Krasniqi ka bërë pyetje prokurori. A ke dëgjuar gjë sa kohë për arrestimin e Jakub Kastratit dhe Cendeskut? Dhe Zoti Krasniqi është përgjigjur. Është përmendur lufta speciale këtu. Është e vërtetë që asa kohë që kishte disa personë që kryenin luftë speciale dhe ata persona jo vetëm që ishin të armatosur, ishin kyçur në ushtri, por ama kishte edhe civil, sepse dhe në UÇK kishte ish oficer të armatës Jugoslave, që kishin qenë dikur pjesë e shërbimit sekret të armatës Jugoslave. Kishte persona që ishin të shkuar ose akuzuar penalisht për vepra penale, dhe do të thoja që pas ofensivës së verës, ka persona i kanë dhënë armikut 5.000 a 6.000 armë. Edhe më poshtë, në të njëjtën faqe, thot, ka pas dhe persona që të kërkoheshin, kërdërzoheshin armët në Malishev, dhe këtë ka bërë Janus Kastrati dhe Cendesku. Në fillim dyshohe që në këta këshin bërë thirrje, fillimisht të këshin bërë thirrje, fillimisht disa ushtarëve që dorëzonin armët. Kjo pjesë e dëshmisë Jakub Krasniqit, a ishte diçka që e lexuam bashkë gjatë seancës përgatitore javën e kaluar? And if we now go to the next page. Shkojmë në faqen tjetër. Është faqja 339. Further down towards the bottom. Now Jakub Krasniqi. Poshtë. Ktu Jakub Krasniqi fakt po e lexoj pyetjen përgjigjen. Ja i kam bërë këtë pyetje Jakub Krasniqit. Artikulli i referohet edhe ekzekutimit të Selman Binishit nga Baja dhe Ramiz Hoxhës nga Bellanica. Kënë të gjuar diçka lidhur me këto aso kohë. A ju informuan ju në cilësin tuaj si zë dhe nëse u qëkës dhe antar i shtabit përgjithshëm. Dhe ja ku krasni që është përgjithur kështu, mendoj se fjala ekzekutim është përdorë në një kuptim tjetër. Ata duhet jenë vrarë si pas informacionit që ka mund, por në fakt ata jep një informata forcave serbe në Malishev. A është kjo po ashtu një pjesë që ta lexuam javën e kaluar në seancën përgatitore? And in preparation note 2, në shënim përgatitor numër 2, paragrafi 7, thuhet: sa i takon dëshmisë Jakub Krasniqit për Ramiz Hoxhën dhe Selman Binishit, kjo përputhet me atë që ka thënë Jakub Kastrati. Pra, atë që ka thënë Jakub Krasniqi për Hoxhën dhe Binishin, si pas jush, nuk është e vërtet. Kështu? And further. Kam pyet. Judge Barta. Si Barta ka disa pyetje. Afternoon with. Mirë dita dëshmitar. Më dëgjoni, mirë? Thank you. I have one or two questions. Kam një a dy pyetje lidhur me Zotin Fetarudi, i cili sipas dëshmisë suaj ka qenë dhe antar i UÇK-s dhe LDK-s gjatë luftës edhe miki juaj. Sot ju that se një arsye tjetër pse u arrestua dhe u burgos Zoti Rudi nga UÇK-ja ka pas lidhje me një mosmarrveshje për shpërndarjen e ndihmave humanitare. Këtë e këni thënë mbrojtjes së faqit sot në faqen 3 të transkriptit. Fillimisht atë kujtojt që e the këtë sot? Mbrojtja zotëve faqit.
Thash kam një hëri për i palve tjera, se nuk e thashen. Exactly the case according. Po kështu ishte. Në fakt, ju thatë që thuhej se kishte mos marveshje për shpërndarjen e ndihmave humanitare. Tani unë do doja të dija prej jush, fillimisht kush ta ka thënë që mund ketë qenë një prej arsyeve kjo për ndalimin e zotit Rudi. Kush po ka thënë ju këtë? Zve tjerë, cilët s'ka me emër për ta thonë, a unë u bazohë vetëm në deklaratën dhe thonin që më ka thonë zotit Rudi. Për pjesën, aj që thëtë. Këta e kam të dëgjuar, po jo për dikoj me emër të veçantë. Just to be clear. Për të qënë të qartë lidur me të, zoti Rudi nuk ta ka thënë ty këtë që ka pas ai është arrestuar se rezultati mosmarrveshjes që ka pasur për shpërndarjen e ndihmave humanitare, apo jo, dëshmitar? Thank you. Also. Faleminderit, nuk ka pyetje të tjera. Gjykatësi Metro. Faleminderit gjykatës Smith dhe mirë dita, dëshmitar. Edhe unë kam pak pyetje për ju. Pyetjet e para kanë të bëjnë me Haxhi Shalën. Së pari, a jeni në DNI apo a mund të konfirmoni që ai është i afërm i Fatmir Limës? Është i njëjtit fshat. I'll just repeat, are you aware that... Po e përsëris dhe njëherë. A dini që ata një pedaj, jeni që të një që ta konfirmoni këtë dëshmitar? Back to my first question, are you... I këthejmë për sëri pyetje si me të parë. A jeni i informuar, apo jeni ndje një që ata janë të afërm, dëshmitar? Po nuk jam i sakë 100%, se s'kom në i kontakt të afërm me ta. Now you've been asked quite a few questions. Ju kanë pyetur disa herë lidhur me pyetjen me takimin që ka ndodhur në Qershor apo Korrik në vitin 1998 me institutin Çeliku dhe Lumi, ku janë zgjidhur tensionet që kanë ekzistuar në mes dy njësiteve. A ju kujtohet pyetja që ju kanë bërë lidhur me këtë temë, dëshmitar? My first question is was this meeting... Pyetja ime parë është kjo. Ky takim, a ka qenë suksesshëm për zgjidhjen e tensioneve që ekzistonin midis dy njësiteve? Pozitivisht. And after that meeting, pas atij takime, pjesëtarët e dy njësiteve kanë bashkëpunuar më shumë, me sa dini ju? Ai që kem qenë më të respektueshëm edhe nga unë aty në, po sinqerisht ne si policë ushtarak që ishëm më lishev. Any more problems between the... A ka pasur më probleme të tjera ndërmjet dy njësiteve pas këtij takimi, të për cilat pak të një jeni ndjeni? Now you ask questions by... Mbrojtja e zotit Krasniqi dhe tani para pak çastës prokurori ju bën pyetje lidhur me Jakub Kastratin. Kam edhe unë disa pyetje të tjera pasuese. Në seancën përgatitore numër 2, në shërimën për katër sa seance në numërin 2, përpara një jave në faqen 2 juve thua që keni thënë si po poshtë në paragrafin 8. Një person mund të konsiderohet si tradhtar për inkurajimin e UÇK-s që dorëzoi armët e tyre serbëve. A ju kujtohet t'ia keni thënë këtë prokurorisë, dëshmitar? Kam përgjigjur në pyetjen dhe kam dhënë mendimin tam çka si e konsideroni ju ka qenë pyetja.
And you added again. Ju shtuat, sipas fjalës tuaj, që është tërësi është e pa vërtet që Cen, Desku dhe Aku Kastrati kanë bërë në një gjë të tillë të kësaj natyre. Aja keni thonë këtë gjë ZPS-s, ai qëndron në qëndrime dëshmitar. Thanë dhe qëndroj. I have two other sets of questions and I have two groups of tëra pyetjesh për ju, dhe duhet jemi sigurt në qoftë se kuptoj si duhet dëshmin tuaj. Tema e parë ka të bëjë me mbylljen e zyrës LDK-së Malishev. A ju kujtohen pyetjet e bëra lidhur me këtë temë, dëshmitar? Did I understand your evidence correct? A kuptoj drejt dëshmin tuaj që mënyra se si e keni kuptuar ju situatën ishte që UÇK-ja ka kërkuar LDK-s që të largojë nga zyrat që kishin, sepse UÇK-s i nevojitej hapësira ku ishte LDK-ja. A kam kuptuar drejt të dëshmitar? Nuk ka qenë, edhe ashtu qëndron. So when the kur LDK-ja u largua nga ato zyra, UÇK-ja i mori ato ambiente, u vendos në ato zyra, dëshmitar, me sa dini ju? Në fillum të me remetojmë, diçka se ishin pa rregullë mbrendshëm. Preshtim në zyrës. So the answer to my question. Pra, përgjigja për pyetjen time është jo, që UÇK-ja nuk u vendos në ato zyra. A është sa këtë dëshmitar? Preshtim policisë ushtarake në tre, kem fillu me bo zyre atë. And when did you start to use it as an kur keni filluar ju të përdorni ato si zyra, që si kujtohet data pak a shumë? Datën 25 qershori 30, 5 ditë 6 kena dhe pru më shumë. And then you moved out again. Pastaj u largohet përsëri nga aty, kështu? Punimeve që ndodhshin, s'më shumë të futesh në brenda. So let me ask you the question, did you... Po e bëjt dhe një pyetje. Ju dhe ose antarët tjerë të policisë ushtarë këtë UÇK-s, a u këthyet më në atë zyrë pasi u bënë rinovimet, pasi u bënë punimet? Ishte lufta në Ravet dhe Malishiva rarë në duhet forca serve. So you did not move back? Pra nuk u shkupt më mbrapsht aty në atë zyrë, kështu? Now, I want to be sure that I understand. Duhet të jemi sigur që kam kuptuar se çdo dëshmi tuaj lidhur me autoritetin dhe rregullat e policisë ushtarake, të cilës ju përkisnit. A e kuptoj drejt dëshmitar që dëshmia juaj është që roli juaj si policë ushtarak ishte tërësisht i një natyre këshillimore? A e kuptoj drejt këtë? So in case në rast se ju dhe kolegu tuaj, Jakub Hoti, dhe kolegu tjetër i policisë ushtarake, në gjithë se ju të shikonit një antar të UÇK-s që dhunonte ose ke trajtonte një civil, që do bënit ju, që farë hapi do mernit, për ta trajtuar diçka të tjilë, në gjithë se do gjendësht një situatë në gjashme? Që do të këshillanim që mos përsëritet një gjithë atjilë, dhe mos përdoret dhunë ndaj asaj. So, if your advice... Në qoftë se, këshilla juaj nuk merë parasysh, dhe në qoftë se ushtari UÇK-s, ushtari përkatës, do vazhdojnë të që da kishtë rejtonë të civilin X, nuk mund bërë do të asgjë tjetër ju, përveç se të këshillonit të person? Këtë po thone? Familjen e ti, prend e ti, dhe do të kërkonim që të dhonë kontributin e tyre për mos mendohet një gjatë t'ilë, po s'kem pas rast e t'ilë. And in your account, if I understand you...
Dhe në qëse kuptoj si shduhet, dëshmia juaj është që ju nuk keni pas kompetencë që të arrestoni persona tjilë. A e kam kuptuar si shduhet të shmituaj dëshmitar? Thank you. Faleminderit. Gjykatësi Gajner, faleminderit Gjykatësi Smith, dëshmitar. Dëshiroj që të filloj me një pyetje, po për këtë do doja ti kërkoja sekretares së parë që të paraqesë në ekran dokumenti 1D00006, që është urdhri që është diskutuar tani së fundmi. Pra, urdhri që ka të bëjë me ambientet e zyrës. Now, when this document appeared... Kur të paraqitet këtë dokument në ekran që keni përpara, do shihni që në të thuhet. First paragraph. E shihni dokumentin në paragrafin e parë dëshmitar ku thuhet se see, it says all the officers. Të gjitha lokalet e partive politike, shoqatave dhe lokalet e tjera që gjenden në katin e EPRM 3 duhet të lirohen. Të smenë Tereza, edhe me këtë kanë nënkuptu të gjithë, të përshin edhe këto shoqatat. Now, in the end, you just needed office space. Në fund të ditës juve ju nevojitet të hapësirë zyre për ju të tre. A kishte zyre të tjera në katë të tjera ndërtesës që mund të kishit përdorë ju dëshmitar? Po kishë në zyre tjera që u duke të regulloshë. And were there other buildings? A ka pasur objekte të tjera në aty në afërsi që u shoqëria mund të përdorte si hapësirë për zyra? Vetëm objekt shoqëror ishte kë dhe zyrat e njësisë të lumë ishin në objekt privat. And why is it relevant that se ishte më rëndësishme, sepse ishte relevant që ju duhet që të punonit në një godinë që ishte në aspektin, do më thonë që zotrohej në aspektin social. Për arsye se objekti i privat ishte edhe një biznes aty afër që ju duke lokali atje. You said on page 12 of... Në faqen 12 të provës P16942, ju keni thonë që kishte një zyrë të madhe në faqen e 3, aty ku ishte LDK-ja, po ne në nevojiteshin zyra më të vogla. Duket nga e që farthoni juve që ky vendim etiketonte posaçërisht zyrat e LDK-së. A pajtojnë me këtë dëshmitar? Vetëm me të LDK-së, thash edhe dy shoqata tjera atë që dëshën të lirojshin zyrat. Now, you see also the sentence. Shikoni dhe një fjali tjetër që është në paragrafin 2 të thuat, citoj këtu. Çelësat duhet që të dorëzohen brenda një dite, sepse në të kundërtën zyra do të shkatërrohet. Do ndalem këtu për një moment. Ju keni thënë që gjuha që është përdorur në vendim nuk është pak e tepruar, por është shumë e tepruar. Këtë keni thënë ju. Në qoftë se qëllimi ishte që thjesht të përdorëshe ambienti i zyrës. A ju kujtojtë ja keni thënë këtë zëpësës dëshmitar? So if the intention is... Në që se synimi thjesht ishte që të kishte qasje në ambjente zyre,
për tre policë ushtarak, duke dhe jashtëzakonshme që të kërcënohen zyrat me shkatrim në qoftë se ata nuk do të liroheshin brenda një dite. Shkrimi aty. So you were asked earlier today. Sot ju janë pyetur, ju është bërë më përpara pyetje dhe kjo është pasur në faqet 85-86 dhe në përgjigje keni thënë që e thash se mënyra si e keni kuptuar ishte kryesisht që bëhej fjalë për hapësirë zyrash që i nevojitej UÇK-ja. A ju kujtohet kjo dhe përgjigja që ju jepni është po. A vazhdoni që të besoni edhe tani që ky vendim nuk ishte të bënte fare me shënjestrimin e zyrave të RDK-s në atë godin, në atë objekt dëshmitar. Suar atëherë dhe sëtë besoj si s'ka qenë fokusi kë. I think you also said in your... Gjithashtu keni thënë në intervistën me TPS-n që LDK-ja vazhdoi me veprimtarinë e vet në një godinë private, në një objekt privat. A është saktë kjo? Where is that private building? Ku është ky objekt i privat? Ku pronari aty ishte antar i kryesisë LDK-s. And finally, one point of clarification. Duhet bëj një sharrim të fundit lidhur me atë që i thoni godinë sociale ose të zotruan aspektin social. Deri sa UÇK-ja ka nxjerrë LDK-n nga këto zyra, organet e komunës nuk kanë pas asnjë lloj problemi që LDK-ja të kishte zyrat aty në atë godinë. A është sa këtë dëshmitar? Numërat e Ermalisheva si komunë. Komunën atë kohë ishëm në Ravec, ishëm shpërndarë në fshatrat e Malisheves në tri komuna. Klin, Suarek, Ravec dhe s'kishtë autoritet komunal atë kohë. Who controlled access to this building? Kush ka pas kontrol mbi qasjen të objekt? Para? Ka qenë LDK-ja si autoritet edhe shoqatat. Dhe ne e kemë kërkuar këta. Për arsye se ai ishte në pronë, në pronësi të shoqërisë, të komunës. But the municipality... Por komuna e kishte toleruar ose e kishte lejuar praninë e LDK-s në objekt apo jo? Është saktë këtë dëshmitar? I've no further questions. Thank you. Kam pyetje për ju dëshmitar të tjerë. Gjykatës së Zbrit, a ka pyetje të tjera pasuese pas pyetjeve të gjykatësve? Prokurori jo nuk kemi, zoti Loz jo. Tavakoli po, kemi. Dëshiroj të flasit pak për objektin. Nuk është e saktë së pari pyetja e gjykatësit Gainer që hapësira e zyrës synohej që të përdorej vetëm nga tre policë të policisë ushtarake. Apo jo, dëshmitar, se synimi i kësaj zyre ishte që të përdorej gjithashtu edhe nga drejtoria civile publike e Malisheves, që ishte organizata për cilën ishte caktuar nga një krasinqis i drejtues. A është e saktë kjo? And Gani Krasniqi. Gani Krasniqi u largua, iku për në Shqipëri, rreth datës 11 korrik, apo jo? Now, you said that that që pasi u UÇK-ja mori kontrol. Gjithsesi, do të thënë kjo letër mban datën e 10 korrikut. E saktë, dëshmitar?
You thought the kjo fact kat bëj me pyetje që bëri gjykatësi me Trom. You thought ishte në përgjigje të pyetjes që bëri gjykatësi me Trom që ju asnjëherë nuk i morët atë zyrë, në kuptim që nuk punuat atë zyrë. Pra, pasi u liruan ambientet, filluan punimet aty, apo jo? Është e saktë dëshmitar? And the reason a pajtoni me mua që arsye që pse u çkoi asnjëherë nuk u vendos në ato lokale ishte për shkak të ofensivës serbe. There was the Rahovets battle. Ishte luftimi në Rahovets me 17 korrik dhe rreth 8 deri në 10 ditë më pas ishte ofensiva serbe, ndodhi kjo ofensiva apo jo? Could you repeat? Mund ta përsërisësh edhe një herë pjesën e parë të përgjigjes tuaj? Faktë se në atë periudhë mbas 7 ditë 8 forcat serbe hytën në Malisheu dhe nuk u shfrytëzuaj asnjëherë nga ne. So you stand by. Pra, ju i qëndroni dëshmisë tuaj se qëllimi ishte që të vendoseshit në ato ambiente dhe për atë arsye u liruan zyret. A është e saktë kjo? Po. Dhe për shkak të faktit që bëj fjalë për luftë dhe situata ishte ndryshim të vazhdueshëm, për shkak të faktit që kishit pësuat një sulm, kishte edhe një luftim, për këtë arsye juve nuk mundet që të vendoseshit aty. A është e saktë kjo? Thank you. No further questions. Nuk kam pyetje tjera, faleminderit. And nothing for me, Robert. Dixon nuk kemi pyetje, Roberts nuk kemi pyetje, Alejandra nuk kemi pyetje. Gjykatësi në rregull. Dëshmitarët kemi përfunduar me dëshmin tuaj. Completed. You said you wanted to... Ju thallë që dëshëron të vënë disa komente, mund t'ju japim 2 minuta për të bërë komente tuaj, ju lutem mos i drejtoni të akuzuarve, mos filloni të jepni dëshmi të re për gjërat që i keni thënë. Ju thatë që keni një pyetje që ka të bëjë me procedurën dhe keni një ankesë, kështu që keni fjalën për të shprehur lidhje me këtë dëshmitar. Sfori, përshëndetje për ju, por me gjithatë përshëndetje edhe për të akuzuarit që vinë nga vendi im dhe kanë lënë pozicione udhëhecëse në vendin tonë, po pyetja s'ka pas të bëjë me këtë. Po ju më përkujtu që duhet të i përshëndes. Unë kam një shqetësim për rrugtimin tim dhe të njerëzve si janë që vinë me dëshmun këtë gjykatë. Let's go into private session for this. Të kalojmë në anës private.
Your Honor, we're in public session. Sekretari ndërroi gjykatës në seancë publike. Robert, thërë gjykatës shkurtimisht për pasi të largohemi. Seanca nesër është pasdita. Dhe thjesht dua t'ju them që klienti im dëshiron që të qëndrojë në njësinë e paraburgimit përderisa bëhet fjalë për një çështje, për çështje ligjore që do të diskutojmë. Thjesht dua t'ju informoj që do bëjmë kërkesën përkatëse dhe do donim që klienti të qëndrojë në paraburgim. Gjykatësi është absolutisht e pranueshme, gjithatë keni parasysh që duhet që të bëni parashtrimet përkatëse, të bëni kërkesën për të mos qenë pranishëm në sallë. Tavakoli është çështje organizative. Ka ndodhur që unë të flas jemi mbi vendosur, domethënë kam folur një herë me përkthyese. Nuk e di në qoftë se duhet shkruar për një serim përkatës, po bëhet fjalë në 88.1. Gjykatësi flisni me zyrën administrative. Tavakoli do flasit ashtu të kolegët për parë në qoftë se do të bëjë serimet përkatëse. Në gjykatësi në regu, atëherë do takojmë përsëri nesër në orën 2:30 për konferencën për rezolvimin e çështjes. Kaq për sot e mbyllim këtu. Faleminderit. Sekretari i seancës, të gjithë në këmbë.